Katërt akuzuari Xhemail kanë qenë pregati 30 muajsh në paraburgim. Tashmë që u rishfaqen, le të themi, si lexove fytyrat e tyre? Çfarë ndjesie të dhanë, si të dukën? Ishtë një moment shumë i veçantë, në fakt nuk presja as personalisht, natyrisht duke qenë që me vitet tëra kam ndjekur aktivitetin e tyre politik dhe kemi pasur kontaktin profesional duke qenë zyrtar të lartë të shtetit, nuk presja që momenti për qenë ata që ishin në galeri të ishte kaq i veçantë. Njerëzit shkojnë në galeri, familjarët e tyre, gazetarët e akredituar dhe familjarët e tyre, duke përfshirë gruan e Recep Selimit, vëllezërit e zotit Thasi, një vëllat të Kadir Veselit, vajza Jakub Krasniqit, që të gjithë ishin në pjesën e galerisë duke pritur ngjitjen e perdeve për ta hapur gjykatorën dhe papritmas, pra ajo që sheh është një sallë mbushur me prokurorin në njërën anë të veshur me zi dhe purple, kurse në anën tjetër ke mbrojtjen të veshur kuq dhe zi faktikisht. Dhe katër të akuzuarit që qëndrojnë në distancë për njëri tjetrit Bruna dhe kanë nga një roje sigurimi në afërsi. Ajo çfarë më kalon më shumë për shtypi kanë qenë pra mimikat e tyre, ata shikonin nga galeria, i përshëndesin njerëzit e tyre. Momentin më veçantë ka qenë Recep Selimi, ishte shumë në disponim dhe e kishte bashkëshorten atje, të cilës ja bëri disa herë me dorë, pastaj të tjerë familjar, duke fshirë edhe krerët e Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, që është pasardhësi në PDK i Hashim Thaçit dhe Kadir Veselit, ka qenë gjithkohë si tensionuar duke parë nga afër. Zoti Veseli ishte më në skaj, nuk shihej fort mirë nga galeria dhe Zoti Krasniqi vazhdimisht afroi për ta parë. Pra ka qenë një moment i veçantë për të gjithë dhe nga të katërt Zoti Thaçi gjatë gjithkohës ka mbajtur një qendrim më serioz, le të themi, nuk ka komunikuar. Të tjerët kanë marrë shënime, Zoti Veseli ka marrë shënime gjatë gjithkohës dhe ka shprehur hapur kundër shin e tij për kohën kaq të gjatë që është pritur për të nisur ky gjykim, kurse Zoti Krasniqi ka pasur pak më gjatë fjalinë, edhe pse gjykatësi kryesor vetëm kërkonte nga ata që të deklaroheshin të fajshëm ose të pafajshëm. Zoti Krasniqi tha që nuk e kupton akt akuzën sa i përket akuzave që janë ato, sepse nuk ndihet përgjegjës në asnjërin prej atyre, çfarë shkruhet.